Në palatin e sporteve Bill Clinton në Ferizaj u mbajt edicioni 5 me radhë në futboll të vogël Ujlas Talent Cup për grup moshat U19, ku morën pjesë 32 skuadra në të gjitha trevat shqiptare. Ky turner organizohet nga familja Saliu, ku ka për qëllim zbulimin e talentëve të ri në futboll në futbollin bar shqiptar. Për rrjedhën e turnerit bisedua me organizatorët e këtij turneri, zoti Slajdin Saliu. Ka fillu mirë turniri, gjithë është shku me regull, thmit për shumë që janë të knaqën, organizimi si gjithë erë në fillim, vështirësit vogla, teknike nga njerë, po kjo pjesë e organizimi e pjesë e lojës, u që gjithë gjithë ne imë shumë të knaqë faktikisht me fillimin. Është e vërtet që është turniri më i mirë edhe s'ka kush që ne kalon. Këta e bojmë me knaqësi, me qef edhe qëllimi ju në kryesor faktikisht nërmash më organizimi mirë, me pas ekipet mira, pa më parësysh nivellin e tyre në atë kuptimin jo vetëm rezultate, po edhe fair play. Dhe nga gjithë trojet shqiptare. Dhe mbi gjitha nga gjithë trojet shqiptare. Kjo është njërësia jonë edhe kjo fatër fitura me mon dhe jonja, që i kemi ekipi për qëta trojet shqiptare, djemë të ri, thmi, më talent, tja zakon shumë, edhe kënë njërësimi bo bashkë edhe mund jovë njërëzime të tyre edhe shumë arsye tjera faktikisht. Fitusi i këtij turneu merr pjesë në turnirin më të madh evropian në Gjenevë, ku do të përballen me skuadrat më të mira evropiane që do të zhvillohet me 24 dhe 25 shkurt. Për ta do të jetë një ëndër që realizohet. Jo rastësisht kur ti postojmë sendet shpesh përmendni thojza ne realizojmë ëndra. Ëndra çdo fëmis shqiptar po tuje faktikisht është me luftë kundra Liverpoolit, kundra Chelsea-t, kundra Juventusit, Barcelonës, kampionit të dionit fundit dhe për mes këtë turniri, një ekipës dhe t'ju realizohet kjo dëshirë faktikisht. Pasi që në turnirin që dhe të marim pjesë ta ekipët që fitus nga Kosova, që matë në Gjenevë në shkurt, 24-25 shkurt, ba në mesin e shumë ekipeve, është edhe Chelsea, që thamë Barcelona, Juventus, Inter, Porto, faktikisht është oj, bazit, është ojka e shkollave matë mirat futbolit në botë faktikisht. Ajaxi, si do mos. Ajaxi, Lioni Francës është një dërgë aty, shumë ekipet mira, Atletico Madrid. Gjithashtu kryetrenir i skuadës Jung Team me Sejt Kreka për televizionin ton u shpre. Fituesi i radhës asnjëherë nuk dihet, për atë futbolli është interesant. Ne jemi të përgatitur maksimum, por rezultatet të të shumim varet disponimit. Pas dytë të ndeshjeve interesante dhe shumë dramatike, fitues i turneu doli FC Shkupi, i cili në finalen poshti FC Jung Team nga Struga me rezultatin 1-0. Ndërsa për vendin e tretë, ndeshja FC Trepsha 89 dhe FC Besa nga Shkupi, ku skuadrës e Trepshës me plot merit takoi vendi tretë. Për më të mirët, u ndan minjoje, kupa, medalje dhe shpërblime tjera. Lojtari më i mirë u shpall Erdi Tahiri FC Shkupi, ndërsa epiteti portierit më të mirë i takoi Kerim Bajramovskit nga FC Jung Team.